Shtyrja e seancave gjyqësore për shkak të mungesës së avokatëve është evidentuar si ndër fenomenet negative të sistemit tonë të drejtësisë. Kryetari i gjykatës së apelit Shkodër Fuad Vjerdha pohon se ky problem ka dy anë. Nuk mungojnë avokatë që tregojnë korrekt, por edhe ata që me mungesën e tyre detyrohen që të shtyhen thuajse çdo ditë seanca gjyqësore. Këto janë të përditshme. Dhe kjo është ajo themra akilit që ne vazhdimisht kemi ngrit që çështjet shtyhen për shkak të mungesës avokatëve. Ligja kërkon që këto të jenë prezent, po qenien e avokatit nga s'mund të zhvillojmë gjykimin dhe jena detyruar me shtymin e seancave gjyqësore. Vjerdha thot se në shumë raste jemi ballafaquar edhe me dukuri abuzive të avokatëve të veçantë, të cilët përdorin si justifikim raporte mjekësore, ndaj u është kërkuar institucioneve të shëndetësisë të jenë të vëmendshëm në këtë drejtim. Por ajo që është kryesorja me reformën në drejtësi, marrin fund edhe zvarritjet e avokatëve, pasi ligji i ri parashikon sanksione ndaj tyre kur nuk paraqiten në seanca gjyqësore. Shtyhen pafundësisht dhe kjo është mangësia e ligjit për avokatin, sepse nuk mund të jepen sanksione. Me ligjin, me futjen në fuqi pra të ligjeve të një korpusi, të ligjeve për reformën e drejtësi, shmoj dhe mendoj që i është dhënë zgjidhje këtyre pengesave që keni pasur deri sot, do bëjnë ndryshimet në kodin e procedurës civile dhe penale në përshtatje me reformën përgjithësi drejtësisë dhe them që do të minimizohen në maksimum shtyrjet për shkak të avokatëve. Kryetari i gjykatës së apelit Shkodër Fuad Vjerdha kujton edhe rastet të avokatëve spekulativ, të cilët sipas tij flasën në emër të gjyqtarëve pa pasur asnjë takim me tyre. Ndaj për këtë ka vetëm një rrugë, ndjekje penale.